share to our shared goals in democracy, defense, and business. Ndërsa përfundoj misionin tim, jam kaq mirënjohëse që pata mundësinë ta njoh këtë vend, të vizitoj të 61 bashkitë e tij dhe të takoj shqiptar nga të gjithë fushat e jetës, dhe si çdo ambasador përpara meje, të përpiqem të jap pjesën time në synimet tona të përbashkëta në demokraci, mbrojtje dhe biznes. Albania has undertaken difficult reforms, especially in the justice sector, that have enabled this country to formally open negotiations for membership into the European Union. Shqipëria ka ndërmarrë reforma të vështira, veçanërisht në sektorin e drejtësisë, që i dhan mundësinë vendit tuaj të hapte zyrtarisht negociatat për anëtarësim në Bashkimin Evropian. I've often said that justice reform is not easy, quick, or perfect, but it is showing results, and your persistence is critical to that. E kam thënë shpesh se reforma në drejtësi nuk është e lehtë, e shpejtë apo e përsosur, por ajo po jep rezultat dhe këmbgëlja juaj ka filluar të jap fryte. Don't stop. Keep moving forward. Step by step until you reach your goal. The United States will be with you every step of the way. Mos u ndalni, vazhdoni të ecni përpara, hap pas hapi, derisa të arrini qëllimin tuaj. Shtetet e Bashkuara do të jenë me ju në çdo hap të rrugës. We will never waver in supporting the aspirations of the Albanian people to take their rightful seat at the European table. Ne nuk do të lëmkundemi kurrë në mbështetje për aspiratat e popullit shqiptar për të zënë me të drejtë vendin që i takon në tryezën europiane. As you strengthen democracy in Albania, our defense cooperation is also reaching new heights. Ndërsa keni forcuar demokracinë në Shqipëri, bashkëpunimi ynë në fushën e mbrojtjes ka arritur nivele të reja. In 2021, Albania hosted Defender Europe 2021, the largest ever US-led multinational military exercise in Europe, involving 28,000 troops from 26 NATO allies and partner nations. That has never happened in Albania before. Në vitin 2021, Shqipëria ishte organizatore e Defender Europe 2021, stërvitja më e madhe ushtarake shumë komshë ndonjëherë, udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara në Europë, që përfshiu 28,000 trupa nga 26 vende aleate dhe partnerë të NATO-s, që s'ishte mbajtur kurrë më parë në Shqipëri. Albania built on the success of that event by hosting Defender Europe 2023, and for the first time in history, the US military is maintaining a continuous presence in Albania. Shqipëria ndërtoi mbi suksesin e asaj veprimtarie për të mikpritur Defender Europe 2023 dhe për herë të parë në histori ushtria amerikane po mban një prani të vazhdueshme në Shqipëri. In 2022, US Special Forces Europe established its Balkan Task Force regional headquarters in Albania, and the US Army Europe deployed a Security Force Assistance Brigade here in this country. Në vitin 2022, forcat speciale të Shtetet e Bashkuara në Europë ngritën në Shqipëri selinë rajonale të Task Force-s për Ballkanin, dhe ushtria e Shtetet e Bashkuara në Europë vendosi një brigadë të ndihmës së forcave të sigurisë këtu në Shqipëri. It was impressive to see in 2022 Albania's light infantry battle group receive NATO's combat readiness evaluation certification. Ishte mbreslënse që të shihni në vitin 2022 grup batalioni në Këmbësorisë së Lehtë të Shqipërisë të certifikohej me vlerësimin e gatishmërisë luftarake të NATO-s. US-Albanian defense cooperation activities have tripled over the past 2 years, from 56 activities in 2021 to 144 activities in 2023. Aktivitetet amerikane shqiptare në fushën e mbrojtjes janë trefishuar gjatë 2 viteve të fundit, nga 56 aktivitete në 2021 e 144 aktivitete në 2023. Iran's reckless and destructive cyber attacks beginning in 2022 also showed new threats that we must confront together. Sulmet kibernetike dashakeqe dhe shkatruese të Iranit që filluan në vitin 2022 treguan gjithashtu kërcënime të reja me të cilat duhet të përballemi së bashku. The United States has already committed $50 million to support Albania's efforts to strengthen its cyber defenses, and this is the largest cyber assistance package we have provided to any country besides Ukraine.
Shtetet e Bashkuara I kanë akorduar tashmë 50 milion dollar përpjekjeve të Shqipërisë për të forcuar mbrojtjen e saj kibernetike. Kjo është paketa më e madhe e ndihmës kibernetike që I kemi ofruar ndonjë vendi përveç Ukrainës. Business ties between the United States and Albania also continue to grow and reach all-time highs. Lidhjet e biznesit ndërmjet Shtetet e Bashkuara dhe Shqipërisë vazhdojnë gjithashtu të rriten dhe të arrijnë nivelet më të larta se ndonjëherë. There is still room for improvement, but progress is happening. Ka ende vend për përparim, por po ndodh përparim. You may recall that in October 2020, we signed the Memorandum on Economic Cooperation between our two countries, which ushered in a series of significant U.S. commercial investments in Albania. Mund t'ju kujtohet që në tetor të 2020-s nënshkrua memorandumin e mirëkuptimit për bashkëpunimin ekonomik mes dy vendeve tona, I cili çoi në një sër investimesh të rëndësishme tregtare të Shteteve të Bashkuara në Shqipëri. These investments will enable Albania to increase supplies, diversify sources, and become a hub for energy distribution in the Western Balkans region. Këto investime do t'i mundsojnë Shqipërisë të rrisë furnizime, të diversifikojë burimet dhe të bëhet një qendër për shpërndarjen e energjisë në rajonin e Ballkanit Perëndimor. In June 2022, we signed the Memorandum of Understanding to protect our 4G and 5G telecommunications infrastructures. Në qershor të 2022-shit, nënshkrua memorandumin e mirëkuptimit për të mbrojtur infrastrukturën tonë 4G dhe 5G të telekomunikacionit. I'll just share a few statistics with you that illustrate the growth in U.S.-Albania business relations. Do të ndaj me ju disa statistika të cilat ilustrojnë rritjen e investimeve dhe të marrëdhënieve tregtare mes Shtetit të Bashkuara dhe Shqipërisë, rritjes së tyre. U.S. foreign direct investment reached a new high of $235 million in 2022, which is more than double what it was before the pandemic. Investimet e huaja të drejtpërdrejta të Shteteve të Bashkuara arritën një nivel të ri prej $235 milion në vitin 2022, që është më shumë se dyfishi I asaj përpara pandemisë. Our bilateral trade has also skyrocketed, and in 2022, Albanian exports to the United States were 3 times what they were 1 year ago, and almost 4 times what they were 2 years ago. Tregtia jonë dypalshe është rritur në mënyrë të vazhdueshme dhe në vitin 2022 eksportet shqiptare drejt Shteteve të Bashkuara ishin 3 herë më të larta se një vit më parë dhe pothuajse 4 herë më shumë se sa 2 vjet më parë. Pjesa e eksporteve. I am confident that trade and investment between the United States and Albania will continue to increase as Albania streamlines and improves rules and procedures for business, resolves property claims and enforces rights, and roots out corruption from Albania's courts. Jam besim plot se investimet e Shtetit të Bashkuara do të vazhdojnë të rriten, ndërsa Shqipëria modernizon dhe përmirëson rregullat dhe procedurat për biznesin, zgjidh kërkesat dhe zbaton të drejtat e pronës dhe çrrënjos korrupsionin nga gjykatat e Shqipërisë. So, the issue of justice reform and the fight to root out corruption is not a matter of personal morals. It is a matter of national strength and prosperity. The United States wants Albania to be a rich country. Çështja e reformës në drejtësi, çrrënjosja e korrupsionit, nuk është thjesht një çështje morale, por është kërkesa e Shteteve të Bashkuara që Shqipëria të jetë një aleat më I fortë. I'd also like to say a few words about Albania's place in the world. Dua të them gjithashtu disa fjalë mbi rolin e Shqipërisë në botë. The United States was proud to follow your lead when Albania was chairperson in office of the Organization for Security and Cooperation in Europe. And we have been proud to be Albania's closest partner on the UN Security Council in defending the values and rules that have threatened peace and security around the world. Shtetet e Bashkuara ishin krenare që ndoqën udhëheqjen tuaj, kur Shqipëria ishte kryetare në detyrë Organizatës për Sigurinë dhe Bashkëpunimin në Europë. Dhe kemi qenë krenar të jemi partneri juaj më I ngushtë në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, në mbrojtje të vlerave dhe të rregullave që kanë kërcënuar paqen dhe sigurinë në mbar botën. And I should clarify, it's not the values and rules that threaten peace and security, but the attempt to break those rules and rewrite these rules that threaten peace and security. Dhe në fakt duhet gjithashtu të theksoj që nuk janë rregullat ato që kërcënojnë paqen dhe sigurinë në mbar botën, po janë thyrja, shkelja e këtyre rregullave të cilat e kërcënojnë atë. We have valued Albania's participation in supporting Ukraine and in confronting Russia's brutal, unprovoked invasion.
E kemi vlerësuar partneritetin tuaj në mbështetjen e Ukrainës dhe në përpalljen e pushtimit brutal dhe të paprovokuar të Rusisë. And people around the world, including in the United States, were inspired to see Albanians save lives and help vulnerable Afghans get out of harm's way. Anë mban botës, njerëzit kanë qenë të frymëzuar, përfshirë dhe në Shtetet e Bashkuara, ndërsa kanë parë që shqiptarët kanë nxjerrë jashtë rrezikut afganët e pambrojtur. Albania was the first to volunteer to shelter Afghans as they sought permanent resettlement in the United States. And this is a remarkable demonstration of Albania's tradition of hospitality and honor. Shqipëria ishte e para që doli vullnetare për të strehuar afganët teksa kërkonin zhvendosje të përhershme në Shtetet e Bashkuara, një shpalosje e jashtëzakonshme e traditës shqiptare të mikpritjes dhe nderit. And the people of Albania deserve tremendous respect for what you have done. Dhe populli shqiptar meriton respekt jashtëzakonshëm për atë që keni bërë. The relationship between the United States and Albania also has never been stronger. We launched the first U.S.-Albania strategic dialogue in October 2022 to enable us to further broaden and strengthen our cooperation. Marrëdhëniet e Bashkuara Shqipëri nuk kanë qenë kurrë më të forta. Ne filluam dialogun e parë strategjik SBA-Shqipëri në tetor të 2022-shit për të na mundësuar zgjerimin dhe forcimin e mëtejshëm të bashkëpunimit tonë. We have made historic progress on democracy, defense, and business, and I've been proud to be here for some of those important steps forward. Ne kemi bërë përparim historik në demokraci, mbrojtje dhe biznes, dhe kam qenë krenare që isha këtu për disa hapa të rëndësishëm përpara. Last year, we commemorated the 100-year anniversary of diplomatic relations between the United States and Albania with a historic year of events and celebrations. Vitin e kaluar përkujtuam 100 vjetorin e marrëdhënieve diplomatike midis Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë, me një vit historik veprimtarish dhe festimesh. We were delighted to announce in that centenary year that Albanian citizens were qualified for U.S. visas that are valid for 10 years, no longer just 3 years. Patëm kënaqësinë të njoftonim në atë vit të 100 vjetorit se qytetarët shqiptar kualifikoheshin për viza amerikane të vlefshme për 10 vjet dhe jo më 3 vjet. And in the first year since we implemented that program, over 24,000 Albanian citizens have received 10-year visas. Dhe në vitin e parë që kur zbatuam këtë program, mbi 24.000 shqiptar morën viza 10 vjeçare. This is a major step forward for travel and business links between our two countries. And as Albanians demonstrate that they are following the visa rules, I'm confident that the day will come when no visas will be required at all. Ky është një hap I madh përpara për lidhjen në udhëtimet dhe biznesin midis vendeve tona. Ndërsa shqiptarët tregojnë se po zbatojnë rregullat e vizave, kam besim se do të vi dita kur nuk do të kërkohet më fare vizë. As I reflect on the past 3.5 years in Albania, I am proud of the progress we have made together. Ndërsa përsijaten për 3 vite e gjysmë të fundit në Shqipëri, jam krenare për përparimin që kemi bërë së bashku. We've made great strides in advancing our partnership. There is more work to be done, for sure, but I hope that the progress made over the past 3 decades will inspire all of us, Albanians and Americans alike, to keep moving forward, never give up. Kemi bërë hapa të mëdhenj për të çuar përpara partneritetin tonë. Sigurisht, mbetet më shumë punë për të bërë, por shpresoj se përparimi bërë gjatë 30 vjeçarëve të fundit do të na frymëzojë të gjithëve, shqiptar dhe amerikanë, të vazhdojmë të ecim përpara, të mos dorëzohemi kurrë. We must never give up because the Albanian people deserve no less. Ne nuk duhet të dorëzohemi kurrë, sepse populli shqiptar nuk meriton asgjë më pak. On a more personal note, I'd like to tell you that I've been changed in many ways by my experience in Albania. Dua t'ju shpreh diçka personale. Dua t'ju them se përvoja ime këtu më ka ndryshuar në shumë mënyra të ndryshme. I will leave Albania with deep respect for your history, your traditions, your legendary Albanian persistence. Do të largohem nga Shqipëria me respektin e thellë për historinë tuaj, traditat tuaja, këmbguljen tuaj legjendare të shqiptarit. I will leave with gratitude for your kindness and your friendship. Do të largohem me minjoje për dashamirësinë dhe miqësinë tuaj. I will leave with stronger sympathy and solidarity for your impatience for a better future for your children.
Do të largohem me simpati dhe solidaritet më të fortë për padurimin tuaj, për një të ardhme më të mirë për fëmijët tuaj. And I will leave here with even greater hope in this fellow land of the eagles. Dhe do të largohem nga këtu me një shpresë edhe më të madhe për këtë tokë si e jona të Shqiponjës. Thank you. Shumfalmendert. I'm very nervous, you know, I'm very emotional in this last encounter with you. Në fakt në këtë përballjen time të fundit me ju, siç mund ta kuptoni, ndihem shumë emocionuar. Shumë faleminderit. And now I'm open to your Dhe questions. tani jam I hapur për pyetjet. Also, if you would prefer to ask your questions in Albanian, please do so, and Bruna can translate. Let's go to the lady in the pink. Nëse dëshironi t'i bëni pyetjet në shqip, pa problem, sepse do të përkthehen në anglisht. Elia Zot ka televizioni Klan. Departamenti Amerikan I Shtetit ka reaguar lidhur me operacionin policor dje në Mans, ku janë vendosur njerëzit e organizatës SMEK. Dhe janë shprehur të shqetësuar sepse sipas tyre nuk është një lëvizje demokratike. A mendoni që Shqipëria duhet shkojë drejt prishjes së marrëveshjes dhe largimit të pjesëtarëve të organizatës SMEK nga territori shqiptar? Faleminderit. Elia Zotka from Clan TV. Department of State expressed yesterday the concerns about operations in Mans MEK compound. And they expressed concern about not showing support to them and do think that Albania should head towards disrupting ties with the MEK organization and also removing them from Albania. I think that's a decision for the Albanian government to make. Mendoj që ky është një vendim që duhet ta marrë qeveria shqiptare. One thing is very clear. We support Albania's right to enforce its laws in its own country. Por një gjë është shumë e qartë që ne mbështesim të drejtën e Shqipërisë për të zbatuar ligjet e saj në vendin e saj. And there are certain terms that apply to the presence of any guests in your country, and guests should be respectful. Ka gjithashtu terma të caktuara të cilat zbatohen për çdo lloj mysafiri në vendin tuaj dhe këto duhet gjithashtu të zbatohen prej tyre. Duhet I respektojnë ato. Faleminderit. Muhamet Veliu nga televizioni Top Channel. E nderuar zonjë ambasadore, a është e drejtë të thuhet se pas ambasadores Marizalino në vitin 1997 ju kishit mandatin më të vështirë si ambasadore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, pas ju desh të merreshit, të bëni disa deklaratat forta, të kishit përballë të njëjtin person, Sali Berisha. Faleminderit. Mohamed Beliu from Top Channel. Distinguished Madam Ambassador, is it fair to say that after Ambassador Lino in 1997, you had the toughest or the most difficult term in Albania? You've made some strong statements and you faced the same person, Sali Berisha. I think every ambassador faces their share of challenges and opportunities. Mendoj që çdo ambasador përballet me sfida dhe mundësitë e tij. But, the thing about America is that we always face the future. Por ka diçka lidhur me Shtetet e Bashkuara, me Amerikën, ne gjithmonë shohim, përballemi me të ardhmen. And every American ambassador, past, present, future, will always try to point Albania towards the future. Dhe çdo ambasador amerikan, ambasador që ka shërbyer në të shkuarën aktual por dhe në të ardhmen, do të përpiqet ta drejtojë gjithmonë Shqipërinë drejt të ardhmes. Nderuar zonja ambasadore Sonila Agostini për Radio Televizionin Shqiptar. Dua t'ju pyes, nëse do të ndryshonit diçka në Shqipëri, çfarë do të ishte? Dhe pyetja e dytë, a ka një gjë që funksionon të keq kur erdhët në Shqipëri dhe vazhdon ende të funksionojë keq në këtë vend në këndvështrimin tuaj? Faleminderit. Distinguished Madam Ambassador Sonila Agostini from Albanian Public Television. I have a couple of questions for you. When you arrived, what would you change, first of all, in Albania? And secondly, were there any difficulty or malfunctioning in Albania when you arrived, and has it still persisted? Every country has its share of challenges. Në fakt, çdo vend ka sfidat e tij,
Ka hisen e sfidave të veta. When we talk about things that should improve or should be different in Albania, I want to make clear that we say it from a place of sympathy and respect. We're not saying it because we have no problems and only you have problems. Dhe kur ne flasim për gjërat që duhet të përmirësohen, për gjërat që duhet të ndryshojnë në Shqipëri, e themi këtë duke pasur simpati dhe respekt, dhe jo sepse ne nuk kemi problemet tona dhe vështirësitë tona. So I should also make clear that ambassadors don't pursue personal agendas while we are here. Gjithashtu më duhet ta qartësoj që ndërsa ambasadorët shërbejnë në Shqipëri, nuk ndjekin agenda vetjake. So if you're asking, does the United States see areas for change and improvement? The answer is absolutely yes. And that's why we pursue so strenuously and support so strongly Albania's efforts to reform its judicial sector, to clean out corruption from its courts, to simplify and rationalize the rules that govern property rights, for example, and other rules for business, because we want you to be richer, we want you to be stronger. That's also why we support reforms in other areas as well, whether it's your defense sector or any other area. Dhe nëse ju po bëni një pyetje, nëse ka diçka që nevojitet të ndryshojë dhe të përmirësohet, absolutisht, kjo është e nevojshme që të bëhet, por gjithashtu është e rëndësishme që të vazhdohet pa pushtim për të mbajtur këto reforma, sikurse ka qenë për shembull me reformën e drejtësi, sikurse është çrrënjosja e korrupsionit, sikurse është lehtësimi i procedurave për të drejtën e pronësisë. Dhe kjo në fakt do t'ju bënte ju një vend më të pasur, më të fortë. Gjithashtu janë edhe zona të tjera të bashkëpunimit, sikurse ishte ajo e fushës së mbrojtjes. Thank you. Alice Taylor, Euronews and Euractiv. Now, during your time in Albania, I think it's fair to say you've been under intense public scrutiny, both professionally and personally. Some of it has been very positive, but I know you've also faced a lot of criticism, fake news, attacks in the media and on social media. How has this, and has it shaped your overall experience of Albania? What impression has that experience left on you? And my second question, will you be coming back on holiday? Alice Taylor nga Euronews dhe Euroactiv, në fakt, gjatë gjithë mandatit tuaj këtu në Shqipëri, ju keni qenë personi i cili jeni përballur me sfida publike por dhe private. Ka pasur lajme të rreme ndaj jush, ka pasur sulme në mediat sociale, në rrjetet sociale. Edhe megjithatë, cila ka qenë përshtypja juaj, dhe e dyta është a do të riktheheni në Shqipëri për pushime? My answer may disappoint those who are looking for drama. Tani përgjigja që do t'jap ndoshta do të zgënjej ata persona të cilët po presin ta kthejnë në dramë. The truth is that it has been a pleasure to be in this country. E vërteta është që ka qenë një kënaqësi të jem në këtë vend, të kem qenë në këtë vend. As in any capital city, there is a chattering class. Edhe në fakt, sikurse në çdo kryeqytet, ka një klasë zhurmëmadhe, pra studentë të cilët flasin me njëri tjetrin. There are a few loud voices that pretend to speak for everybody. Dhe ka disa zëra të lartë, të cilët dëgjohen më shumë se të tjerët dhe që përpiqen të flasin për të gjithë të tjerët. I'd like to know the truth. And that's why I made the effort to visit all 61 municipalities in this beautiful country and to get to know people, to have conversations that were not planned, and to try to find out what are people thinking about, what do they hope for their children, what do they think about the future, what do they like, what do they not like, and to everyone who has ever stopped to have a conversation with me, I would like to say thank you, because you really helped me to understand this country. And in every one of those conversations, even when we disagreed and you told me something that you thought maybe I didn't want to hear, I still appreciated the opportunity to have a true conversation, a true back and forth. There were some people who passed by me who I thought looked unhappy with U.S. foreign policy and policy towards Albania, and I tried to stop them to find out what they thought. And I think in at least a couple of occasions, the person that I tried to contact
was alarmed. You know, they thought they were in trouble. And I hope that those persons and that every citizen in Albania knows that they should never, never be afraid to speak the truth. Speak the truth. Confront people that you believe have power. Confront people. Confront power. Speak truth. Dhe në fakt dëshiroj edhe një herë të shpreh, sikurse ju e dini, që vërtet më ka pëlqyer të jem këtu, por gjithashtu më ka pëlqyer që të mësoj të vërtetën. Sikurse ju e shpreha edhe më herët, kam pasur mundësi të vizitoj 61 bashki të vendit. Kam pasur këtë mundësi në mënyrë që të dëgjoja dhe të zhvilloja biseda të paplanifikuara, në mënyrë që të zbuloja vetë se çfarë mendonin njerëzit, për çfarë shpresonin ata për fëmijët e tyre, cilat ishin gjërat që u pëlqenin, cilat ishin gjërat që nuk i pëlqenin. Gjithashtu dëshiroj të falenderoj çdo person me cilin kam pasur mundësi të bisedoj. Dëshiroj ta falenderoj edhe kur nuk kemi qenë dakord për gjëra të ndryshme, sepse kemi zhvilluar një bisedë të vërtet, kemi pasur shkëmbime idesh. Dhe gjithashtu kam pasur mundësinë të takohem me persona, të cilët mund mos kenë qenë plotësisht dakord me politikat e ndjekura të Shtetit Bashkuar në Shqipëri, me përparimin e bërë. Në disa raste kur janë përpjekur t'i kontaktoj, disa prej tyre janë alarmuar, duke menduar se kanë rënë në telashe. Por në të vërtet, arsyeja pse i kam kontaktuar dhe ajo që do t'ju nxisja të bëni është të flisni të vërtetën, të konfrontoni pushtetin në mënyrë që të kërkoni të vërtetën. Kërkoni të vërtetën, flisni të vërtetën. Thuajeni atë. Ardit Hoxha nga Euronews Albania. Kur ju keni ardhur në Shqipëri për afro 3 vite e gjysmë, keni deklaruar 3 prioritetet në demokraci, biznes dhe mbrojtje. Mes këtyre 3 fushave për cilat ju listuat disa nga sukseset që janë arritur gjatë këtyre 3 vite e gjysmë, cilën veçoni ose nëse mund ta veçoni një nga fushën ku ju keni pasur më sukses dhe fushën ku ka çeduar ose nuk janë arritur pritshmëritë që ju keni pasur? Ardit Ozar from Euronews Albania. As you also mentioned during your opening remarks, you had 3 priorities during your term here: defense, business, and democracy. And in these 3 fields, you have also faced successes. I would like to ask you, what were the fields or the areas that you most succeeded and that least succeeded? You know, as I said in my opening remarks, we've made historic progress in each of these 3 areas. What I want to emphasize is that democracy, defense, and business are interlinked. You can't just move forward in one area without progress in the other 2. Dhe në fakt, sikurse përmenda edhe në fjalën time hapse, ne kemi bërë vërtet përparim historik. Dhe ndërsa flasim për fushën e demokracisë, biznesit dhe të mbrojtjes, to janë të ndërlidhura. Pra nuk mund të bëhet përparim në njërin dhe të mos bëhet në tjetrën. And in each of these areas, we still have room for growth. And that's not a criticism, and it's not a way to hide criticism. It literally is just room for growth. Dhe në secilën prej këtyre fushave ka hapësirë për rritje, ka hapësirë për zhvillim. Dhe kjo nuk është për të fshehur kritikën, por në të vërtetë është thjesht për të thënë që ka hapësirë për të rritur. And we try to be truthful in pointing out where we've made progress and where we need to do more. And you can see that reflected not just in my remarks, but you see it reflected in the comments made by senior officials in Washington. You see it reflected in the annual reports that the State Department publishes. Dhe në fakt ne përpiqemi që të jemi të vërtet aty kur është bërë përparim dhe gjithashtu kjo është përpjekur të thuhet gjithashtu prej zyrtarëve të lartë në Washington, por edhe në raportet tona vjetore. This country has been through a lot. The Albanian people have been incredibly persistent, and your persistence has produced results. Dhe në fakt ky vend ka kaluar shumë. Shqiptarët kanë qenë një kombë shumë këmbgulës, jashtëzakonisht këmbgulës, dhe për shkak të këmbguljes së tyre kanë arritur rezultate. And I think all of us should be factual in looking at how far this country has come. I challenge anybody to tell me that this country is not better than it was
in 1991. I challenge anybody. Give me the facts. Dhe gjithashtu të gjithë ne duhet jemi njerëz që shohim faktet, të shohim se sa shumë përpara ka bërë ky vend, se si ky vend nuk ngjason me Shqipërinë e vitit 1991. Në fakt do të sfidoja secilin prej jush të më jepni fakte që Shqipëria e sotme është e njëjtë me 91-shin. And I'm not talking about what people, the commentators on TV like to say or what politicians like to say. I talk to real people, and I hope you do too. You are real people. Dhe në fakt nuk e kam fjalën këtu për ato që thon komentatorët në studio televizive ose ato që thon politikanët. Unë bisedoj me njerëz të vërtet dhe ju jeni njerëz të vërtet. I point out the progress not to say that okay, now we can rest, everything's done, but to say, my God, this country is capable of even more. Por I them këto jo në mënyrë që ne të rreshtim së bëri gjëra dhe të pushojmë, por I them këto për thënë, o Zot, ka ende shumë gjëra për të bërë. There are areas where we think that Albania must make change in order to become stronger and richer. Dhe në fakt ka fusha në të cilat duhet të ndryshojnë dhe kjo është për faktin që Shqipëria të bëhet më e fortë edhe më e pasur. In order to take your rightful place at the European table. Në mënyrë që ju të zini vendin tuaj me të drejtë në tryezën europiane. And those areas have been very clear. They're clear to you as well, right? There is a problem with corruption. There is. Courts and prosecutors need to be independent. They need to work with integrity. Dhe ka fusha në fakt në të cilat ka nevojë për përmirësim, le të kemi shumë të qartë. Për shembull, korrupsioni është problem. Gjykatat dhe prokurorët duhet të jenë të pavarur, duhet të jenë persona të integritetit. And this is why the United States, together with the European, push so hard on the need for justice reform. Dhe kjo është arsyeja pse Shtetet e Bashkuara së bashku me europianët kanë shtyrë shumë për reformën e drejtësisë. This is also why we push for progress on property rights. We push for progress in making rules easier for businesses to understand, procedures more transparent, so that American businessmen and businesswomen can come to this country, apply, know that they can get the necessary licenses, and have confidence that if they run into a problem, if they run into a contract dispute, they're going to be able to go to court and get a decision that is based on facts, not based on bribes and threats. Dhe këtë e them sepse në fakt duhet shtyrë për më shumë përparim, për më shumë progres. Si për shembull, në fushën e të drejtave të pronës. Gjithashtu do të ta bënte më të mundur, do të lehtësonte që bizneset amerikane të mund të vinin. Është e rëndësishme që jo vetëm të vinin bizneset amerikane, por dhe të kenë sigurinë, për shkak sepse rregullat janë të vendosura, të kenë sigurinë që nëse vinë në Shqipëri dhe do të aplikonin për të bërë diçka konform rregullave, do ta merrnin atë. Dhe në rast se ata do të përballeshin me vështirësi dhe do ta çonin një çështje në gjykat, që do të mund ta fitonin çështjen në gjykat, për shkak sepse e vërteta ishte në kaun e tyre dhe jo për shkak sepse paguhet rishvet. The United States ose kërcënim. The United States has believed in Albania. The American people have believed in the Albanian people from the very beginning, from 100 years ago. That will never change. And if we thought that you couldn't make the changes necessary, we wouldn't ask you. Dhe Shtetet e Bashkuara kanë besuar në Shqipërinë. Populli amerikan ka besuar në popullin shqiptar që 100 vjet më parë. Dhe nëse ne nuk do ta besonim që ju mund t'i realizoni këto ndryshime, nuk do t'ua kishim kërkuar. We ask you to make these changes, whether it's in justice or in any other area, because we know you can do it. We know you can do it. Don't give up. Dhe në fakt ju kërkojmë që të bëni këto ndryshime në fushën e drejtësisë, por edhe në çdo fushë tjetër, sepse e dim që ju mund ta materializoni, ju mund t'ia dilni mban, prandaj mos u dorëzoni. And as I keep saying over and over, the United States will be with you 100% of the way. We can't be in front. It's your country. You have to be in front.
but we will be with you side by side. Dhe sikur se e them gjithmonë, Shtetet e Bashkuara do t'ju mbështesin 100%, do t'jenë pas jush 100%. Ne nuk mund t'jemi përpara jush, sepse Shqipëria është vendi juaj, por ne do t'jemi krah për t'ju mbështetur. Përshëndetje, Ergjys Gjend që News 24. Zonja ambasadore, a keni pasur mundësi të kontaktoni, të bisedoni me kolegët tuaj në Prishtinë dhe Beograd për sa i përket tensionit të lartë në veri të Kosovës? Dhe a e shikoni ju si diplomate krijimin e asociacionit të komunave serbe në Kosovë si mundësi për tensionimin dhe dhënies së paqes mes Kosovës dhe Serbisë? Faleminderit. Ergjys Gjendje from News 24. Madam Ambassador, have you had an opportunity to contact your colleagues in Pristina and Belgrade regarding heightened tensions in northern Kosovo? And we also support the establishment of association in order to de-escalate the situation. Yeah. What is your take on that? The U.S. position is very clear on the ASM, the so-called ASM. The leaders of Kosovo and Serbia agreed to the establishment of the ASM, but not just the establishment of the ASM. They agreed on a path forward that ends with full recognition for Kosovo. Dhe për sa i përket asociacionit, duhet përmendur që udhëheqësit e Kosovës dhe Serbisë kanë rënë dakord për këtë. Ata kanë rënë dakord sepse në fakt kanë rënë dakord për rrugën përpara e cila do të përfundonte me njohjen e Kosovës. I don't think anybody needs a reminder of how much the U.S. believes in Kosovo. Nuk besoj vërtet që njerëzit kanë nevojë që të rikujtohet se sa shumë besojnë Shtetet e Bashkuara në Kosovën. The affection that we have, the commitment that we have to an independent, sovereign Kosovo. Dashuria që ne kemi, angazhimi që ne kemi për një Kosovë të pavarur dhe sovrane. If you need proof, I would recommend that you just look a few years back. Edhe në fakt nëse keni nevojë për prova, do t'ju rekomandoja të hidhni syt prapa, disa vite më parë. The issue is, what are the steps and the sequences by which both parties move forward together? Në fakt, çështja qëndron cilat janë hapat, cilat janë sekuencat që duhen ndjekur në mënyrë që të dy palët të lëvizin së bashku, të lëvizin përpara. And this is a time when leaders have to put aside a little bit of ego and think about the national project. Think about who your friends are. Consider a little bit the advice of your friends, your genuine friends. Dhe në fakt kjo është koha që udhëheqësit duhet të lënë me një anë egon e tyre dhe të mendojnë në fakt për atë që është krenaria kombëtare, të mendojnë për atë që u thon miqtë e tyre, dhe të marrin konsiderat ato që u thuan nga miqtë e tyre. Okay, last question. Dhe kjo është pyetja e fundit. Zonja ambasadore Ervin Koçi nga A2CNN. Pas 3 vite gjysmës shërbim në Shqipëri, a konsideroni të përmbushur misionin tuaj dhe a do të avijonin punën për Shqipërinë edhe në Departamentin Amerikan të Shtetit? Faleminderit. Ervin Koçi from A2CNN. Madam Ambassador, do you consider after 3.5 years in Albania complete your mission here, and will you consider it in your next assignment in the Department of State? Will I consider what my next assignment in the... Për çfarë keni fjalën për punën time të ardhshme në Departament të Shtetit? As a diplomat in the Department of State or also in higher positions? In my next position, I will have responsibility for all of Europe. Në fakt, në pozicionin tim të ardhshëm, unë do të kem përgjegjësi për të gjithë Europën. And that includes Albania. Dhe kjo përfshin Shqipërinë. So I'm very happy about that. Dhe për këtë jam shumë e kënaqur. Maybe not everybody is happy about that, but ndoshta jo të gjithë janë të kënaqur për këtë, por unë jam e kënaqur për këtë. And you know, the truth is, from a very personal point of view, në fakt nga këndvështrimi vetjak, e vërteta është kjo. As I said before, I've been very touched and changed by my time here.
Sikur se shpreha edhe më herët, vërtet jam prekur edhe jam ndryshuar nga përvoja ime këtu. And whether I come back to Albania or not, Albania will always be with me. Dhe qoftë nëse kthehem në Shqipëri ose jo, Shqipëria do të jetë gjithmonë me mua. So let me just say in closing, the reason I wanted to pull together this press conference, Dhe në mbyllje më lejoni të them arsyeja se pse dëshiroja që të kishim së bashku të konferencë për shtyp, to do it live, to not preview questions, që ta bënim atë live, ta kishim pra në mënyrë të drejtë për drejt lidhjen, që të mos kisha shqyrtuar pyetjet që ju do të bënit. is to remind everyone Është që t'ju kujtoj të gjithëve of the critical, essential role of a free, independent media in any democracy. T'ju kujtoj të gjithëve për rolin kritik, thelbësor, themelor që një media e pavarur ka në një demokraci, në një vend. Media outlets may be a business, but journalists have a responsibility. Portalet mediatike mund të jenë biznes, por gazetarët kanë përgjegjësi. And this you have heard from me also many times during my 3.5 years here in Albania. Your job, we all have jobs. Your job is to ask tough questions on behalf of the people. Dhe në fakt e keni dëgjuar këtë prej meje gjatë këtyre 3 viteve gjysmë në Shqipëri. Puna juaj si gazetar është që të bëni pyetje të vështira për vendin tuaj. And my job, it's the job of any senior official, my job is to try to answer as truthfully and as fully as I can. Now, we all have techniques. Sometimes I don't answer the question that you ask. I ask a question that is slightly different. But I face you because you represent the people, and I respect you, and I honor the role that you have in this democracy. Në fakt puna ime dhe puna e çdo zyrtari të lartë është që të përgjigjet pyetjeve me vërtetësi dhe gjithashtu plotësisht. Sigurisht duhet thënë që secili prej nesh përdor teknikat tona, ndoshta mund mos I përgjigjemi pyetjes në atë formë, por mund t'i përgjigjemi dhe japim një përgjigje në një formë tjetër. Por e rëndësishme është që japim përgjigje. Dhe arsyeja është sepse unë ju respektoj sepse ju përfaqësoni njerëzit, përfaqësoni popullin dhe për këtë ju respektoj. Thank you very much. Ju falenderoj shumë edhe një herë. Mirë ka qenë kjo konferenca e fundit për shtypa ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, e cila tashmë ka përfunduar misionin e saj diplomatik në Shqipëri, por jo punët me Shqipërinë, pasi ajo do të jetë zëvendës sekretare amerikane e shtetit në detyrë, ku do të mbulojë të gjitha çështjet europiane, përfshi edhe Shqipërinë. Këtë në fakt ka thënë në fund gjithë kësaj konference ambasadori amerikane Yuri Kim, duke ironizuar edhe ata që e kanë sulmuar vazhdimisht gjatë këtij mandati të saj se jo të gjithë do të jenë të kënaqur me punën e saj të re. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.